Ose kam dy orë të Në vitin 74 e kemi formu këtë grupin. Sa vite keni punuar në Napredak? Keni punuar një kohë gjatë? Kom punu prej vitit 70 deri dhe 2000, faktikisht edhe 99 në punum, po erdhën na përzunë. Keputani dranofile, ta lashtymoj për kujtim. E kujtoje këtë xhirim në atë kohë, me Ismet Pejën? Jo, si që është, më thëmë se unë për herë të parë e shoh edhe këtë. Bile ty të falenderoj që kuj pas ke gjetë to. O gjumi natën nuk më zën, tu i menu a do të më dush, aman do të më dush. Ko mas kohe, u bëm dojet i doli e tishë dhe. Zoti është një zbahet tjetër, e beson e gjithë njerëzia.